Pak në Kroaci, zgjedhjet janë përmendur në Kosovë, Lirik, e zgjedhje do të ketë edhe në Kroaci, të cilat do të mbahen me 17 prill. Veti zgjedhjeve është këtu. Veti i zgjedhjeve. Sa në Maqedoni, sa në duket që po rrugëton zonja Lega i Përlaskaj, përshëndetje për juve. Përshëndetje, përshëndetje edhe juve. E di që këtë ditë deri në datën 17 prill do t'ju presin me lëvizjet shumë të atakime me qytetarë atje, por keni qenë pak edhe në për vendet tona fqinje, ke qenë në Kosovë, po vjen drejt malit të zi, si po vjen kjo fushate juaja? Fushata është në rregull, duhet të takohen edhe me tutje me qytetar, edhe pse tër kohën i kam mbështet qytetarët dhe shoqatat e ndryshme kosovare dhe shqiptare që veprojnë në Kroaci. Mirë po, ja, për shkak të zgjedhjeve duhet edhe një herë të kem takim me çdo qytetar enkas, po është një gjë që Kroacia është me disa metra e gjatë dhe kemi shumë rrugëtim që të takohemi me qytetarë se nuk jemi të koncentruar me një vend si popullat. Zonja Ermina, ne këtu në fillim të emisionit po e diskutonim se ku dallon një fushat zgjedhore në Kosovë në atë në Kroaci. A mund të na tregosh ti si shkon atje një fushat zgjedhore? Po, kështu, për shembull, unë jam përfaqësu se e 5 komuniteteve dhe duhet të takohem me shumicën e qytetarve, pa marë parasysh cilit komunitet bëhet fjallë, por unë më shumë jam e koncentrume dhe përqëndrume tek qytetarët shqiptarë që jetojnë në Kroaci. Si që tash më herët, nuk jetojmë në të njëjtin vend apo në të njëjtin region, kështu që duhet... Këtëherë kam vendosë që t'ja filloj nga Dalmacia, nga Dubrovniki, Spliti dhe të shkoj për pjetë në Veri, në Rijek, Nistër dhe pastaj të dalë në kontinent të shkoj në Slavoni, Vukovar dhe në këto zona tjera të kontinentit. Po, qka kërkojnë shqiptarët në Kroaci? Qfa kërkesa kanë? Shqiptarët në Kroaci janë me të vërtet një popull shumë i integrum shoqënin kroate. Ajo që ka kërkojmë si komunitet më së shumë të është që të kemi mundësi për biznes tona. Natyrisht që kemi edhe probleme të ndryshme që kanë të bëjnë me marjen e leje qëndrimit apo shtetësis kroate. Tjetër që ka është me rëndësi është edhe pranimi i stazhit të Kosovës gjatë ish Jugoslavis, ku mes dy ministrive është inicu që të nënshkruhet një marveshje, pra mes Ministrisë Kroacisë dhe Ministrisë Kosovës, dhe është ajo pjesa teknike në përfundim, dhe mendoj që së shpejti do të nënshkruhet marveshja, dhe pse ka qene para pame të nënshkruhet në muajnë mars, mirë po përshkak të zgjedhje pak kjo do tjetë me vonis. Pastaj është një gjë specifike se komuniteti shqiptar që jeton dhe vepron në Kroaci me vite të tëra ka shoqata të cilat miren me kultivimin e traditës, gjuhës, ruajtjen e identitetit. Pra shoqatat shqiptare këtu në Kroaci janë shumë aktive dhe bëjnë shumë manifestime të prezentimi të kulturës shqiptare, traditës shqiptare, ftojnë shumë mysafir nga vendet e ndryshme, Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Preshevë, që të vinë të bëjnë prezentime në Kroaci. Ajo që ka është shumë e rëndësishme gjatë këtyre dy mandateve, edhe një mandat që e kam pas për një periudhë shkurt, shoqatat shqiptare kanë arritë të blejnë 8 objekte si qendra kulturës, që është shumë e rëndësishme sepse nuk ka nevoj që shkojnë diku me qera dhe t'i realizojnë projektet e tyre. Gjashtu, në tarë në nësynimi imi është që prapë t'jem zë
i shqiptarve që jetojnë këtu të vazhdoj me projektet që i kemi nis, pra mës jenë vetëm këto 8 objekte, po të kemi mundësit, kemi edhe fusha të ndryshme, për shembull në aspektin e sportit, pasi që e kemi një rini shumë të shnosh, e cila mirët me sport dhe je për rezultate, e prezenton edhe shtetin Kroat. Ajo që ka ne, është për ne me rëndësi është që ne këtyre fëmijëve tanë që mundësojmë që së bashku me qeverisjen lokale të mund të kenë vendet sportive ku mund të bëjnë ushtrime të ndryshme. Gjatë mandatit kalum njëjtë si lëndë zgjedhore është fut edhe mësimi për historia e shqiptarve. Mirë po punoj në drejtim që në tarmën ta kemi edhe institutin e albanologjisë. Disa hapa janë ndërmarë, mirë po shpresoj që dy ministrisë do ta nënshkruajnë marrëveshjen, pra Ministria e Arsimit Kosovës dhe Kroacisë. Njashtu jam urlidhse mes shtetit Kroacisë, Shqipërisë, Kosovës, pra për çdo nevojë themi ashtu e bëj një lloj diplomacie parlamentare për shtetet e mia prej nga vijune, se edhe jam e Prizrenit, por edhe Shqipëria është e imja. Gjithë shtetet shqiptare. Ndërkohë, sa i përket politikës kroate, pa dyshim anët tabore të cilat janë midis pozitës, opozitës, si shqiptar, cilat janë animet? Shikoni, ne shqiptarët çdo herë paka shumë një pjesë e madhe e shqiptarëve ka qenë me të djathtën. Këtë kemi tregu edhe gjatë luftës adhetore në Kroaci, ku shumë djemë të ri kanë marë pjesë, po dhamë për djemë shqiptarë, kanë marë pjesë në luftën adhetore të Kroacisë. Mirë po, nënën politike, me zgjedhjen time, nuk do të thotë që do të anoj ka e djalta apo e majte, gjdoher do të anoj në atë pjesë ku janë intereset e shqiptarve, dhe është një praktik të në Kroaci që deputetet e pakicave gjdoher ju bashkan gjitën mazhurancës. Në me thonë shkoj me fitusin, gjithmonë. Shkojni pra me fituesin. Sa i përket shqiptarve në numër, a ka ndo një databazë në Kroaci? Vitin e kalum kemi pasur një regjistrim të popullatës, ku shihet se ka ra edhe numri i qytetarve kroat, mesin e tyre edhe shqiptarve që janë shtetas kroat, pra është voglu numri, mirë po kjo nuk do të thotë që jemi ma pak se sa jemi të regjistruar, sepse një pjesë e madhe e qytetarve në Kroaci është përngull për shkaqe ekonomike në vendet e bashkimit evropian. Kurse për momentin në Kroaci janë të regjistruar 13.827 shqiptarë, nëse e kam sakt. Do me thonë, deri në 14.000 shqiptarë jemi të regjistruar. Ndërkohë, krahas politikës në Kosovë, si po gjendën e zonja Përlaska, si po vlerësën do shta menagjimin, qeverisjen që po bën kryeministri Albin Kurti në Kosovë, relacionet midis kryeministrave shqiptarë që kemi parë shpeshherë midis Kurtit, kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, her pas herës sa ishte kryeministër edhe Abazovic në Malë të Zi. Mendoj që duhet jenë më të koordinuar kryeministrat pa marë parasysh cili është në pushtet, sepse prapë thëmë ky shekull është shekulli i shqiptarve, mirë po ndoshta duhet jemi pak më të mençur dhe më të më bashkëpunuas mes veti. Unë si deputete që vinë nga një shtet i bashkimit evropian e nje vetën si obligative edhe ndaj shtetit tim anë Kosovës, sepse për mu Kosova është një shtet i ri dhe ka nevoj për një mbështetje më të fort nga jashtë. Kështu që prap kthehem të ajo që gjatë mandateve të mija kam bë edhe një diplomaci parlamentare duke pas kontaktet mira me kolegët kroat, jo vetëm që kanë qenë deputet në parlamentin e Kroacis, mirë po edhe ata që janë europarlamentar, sepse e kam po të arsyshme se nëse
kam raportet mira me ta, atëre edhe më let mund t'i përgjoj kërkesat për një lobim më të fort për shtetin e Kosovës. Dërko, deshta me pytë dhe zonjen Ermina, se si ka po gjitha to deklarime, reagime të opozitës këtu, ndaj Martin Berishaj, besoj që zonja Ermina një atë edhe nga ofër, dhe po me interesën me ditë se si ka po ajo gjithë këto deklarime. Madje ditë më parë është ftuar dhe nga Prokuroria në Kosovë për deklarime që duhet t'i japë. Ambasadorin Martin Berishaj e një që më herët, pra prej viteve të 90-a, kur ka qenë profesor dhe shpesh ka ardhë, ka ligjeru në Kroaci, në Zagreb, Rijek, sa i përket rolit ti si ambasador, mendoj që këtu është duke kry një punë në mënyrë dinjitoze dhe me të vërtet ka raportit mira, jo vetëm me qeverinë kroate, por edhe me korin diplomatik. Unë si deputete me origjinë, me priardhje pri Kosovës, prapë thamë që e ndi vetën obligative që të bashkëpunoj me ambasadën e Kosovës, sepse mendoj që pa marë parasysh, unë jam një qesë që më leti ja u hapi dyrtë në qeveri dhe tek deputetet kroatë. Pra, bashkëpunimi është në një nivel të duhur me ambasadorin, sa i përket medjave, çdo kun ka përfolje dhe thashe thame, kështu që shumë pak mire me gjërat të tila. Për mua është me rëndësi që të kryhet puna ashtu si duhet kryhet dhe t'jenë raportet e mira me qeverinë kroate, se e shoh qeverinë kroate si një aleat shumë të mirë për Kosovën. Pra, nuk doni t'u besoni ndoshtë raportimeve të medjave qoftë në Kosovë, qoftë në Sloveni, apo edhe institucioneve, prokuroria që bëri një ftesë për deklarim ndaj Berishajt? Unë jam e profesion juriste, kështu që prapë thamë me këtë punë duhet mirën institucionet kompetente. Besoj se prokuroria do del me një deklarat zyrtare dhe pastaj do të shohim cilat janë argumentet. Kështu që nuk do të hym punë të prokuroris, them që a duhet ju besoj apo s'duhet ju besoj. Asaj përket medjave, çdo kunë e dim se medjat e kanë edhe si detyrë që ta kenë tirazhën e shitjes më të madhe. Kështu që e njëjta gjë ndodh edhe në Kroaci, nëse shkoj i ndëgjoj mediat, atëherë nuk e njoh asun vetë vetën që ka shkruajnë mediat për çdo njeri që mirret me politikë. Dhe jo gjithmonë gabojmë. Falënderit zonja Perlaskaj. A ti tjetër kush e vlerëson, nuk e vlerësoj unë, po. Mbi vlerësime tona. Falënderit shumë zonja Legaj Perlaskaj. Ju urojmë juve personalisht pa dyshim të keni një fushatë të mirë, rezultate të mira në këtë zgjedhje. Dhe ju urojmë rrugëtim të mbarë në këtë diell që po na sjell përmes tyre pamjeve në studion tonë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit edhe në ftesë.